Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur linë e majmunëve si emergjencë globale të mërkurën me raste të konfirmuara në fëmijë dhe të rritur në 10 shtete. Në fillim të javës, Qendra për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve në Afrikë ka thënë se shpërthimi i lisë së majmunëve është emergjencë shëndetësore, me mbi 500 të vdekur, ndërsa ka bërë thirrje për ndihmë ndërkombëtare në ndalimin e përhapjes së virusit. Kjo situatë duhet të na shqetësojë të gjithëve. Potenciali për përhapje të mëtej me brenda dhe jashtë Afrikës është shumë shqetësues, tha drejtori i OBSH-s, Tedros Ghebreyesus. Në vitin 2022, Organizata Botërore e Shëndetësisë shpalli linë majmunëve si emergjencë globale, pasi u përhap në më shumë se 70 shtete ku nuk ishte raportuar më parë për raste me këtë virus, i cili prek kryesisht burrat. Ndryshe nga shpërthimet e mëhershme të lisë së majmunëve, ku shenjat shfaqeshin në kraharor, duar dhe këmbë, tani forma e re e virusit shkakton simptoma të lehta dhe shenjat shfaqen në zonat intime të trupit.